Përshëndetje dëgjuese i Hanës Shqiptare. Sot kemi kënaqësinë të kemi prezent këtu së bashku me ne dhe të bisedojmë me Gentiana Mingën, shkrimtare dhe poete, një zë i rëndësishëm i letërsisë bashkëkohore shqipe që shkruan mes gjuhëve, vendeve dhe përvojës së emigrimit. Shkrimi i saj është i përmbajtur, i thellë, larg retorikës, por shumë pranë njerëzit. Është një poezi që nuk vërtet përqendron. Mirë se erdhe në mikrofonat tonë, Genta. Është prej shumë kohë që kam dashur të të kem në mikrofonat e Hanës Shqiptare dhe është kënaqësi e veçantë. Është gjithashtu kënaqësi e veçantë, Mirela. Ndihem shumë e përkthjelur. Madje meritoj që rreth 50%, edhe 60% asaj që the nuk e meritoj, dhe ose uroj ta meritoj. Falenderoj. Unë jam e mendimit si për sportistat, artistat, autorët, vlerësimin e japin lexuesit dhe njerëzit, dhe ky është mendimi i të gjithë, jo vetëm ne, por le të themi botës të artit dhe të shkrimit mbi ty, dhe është më së vërtet. Shkruaj që të mos u mbas fillin mes asaj që kam qenë dhe asaj që jam sot. Kur e kuptove se shkrimi nuk ishte vetëm krijim, por një mënyrë për të mbetur besnike ndaj vetes? Këtë gjë kam kuptuar sidomos në momentin kur unë vendosa të largohem nga Shqipëria. Shumë prej nesh e dim se si jemi larguar. Unë kam qenë një nga ato që jam larguar me një valizhe të shëmtuar, të vjetër, siç e kemi pasur ato valizhe tipike të tonat. I mati ishte kapiteni anijes, po kapiten i punësuar, sepse i erdhi ajo kohë kur ishin shthërmuar të gjitha strukturat të zyrtare. Bënte pjesë në atë brest që mendonte që ishte diçka ilegale që të mfuste në kabinën e tij. Me këtë valizhe, duke marrë librat, atëherë që unë i mendoja librat më të mirë nga autorët Atë dhe Dashës, me vete nga Migjeni, Lazgush Porredeci etj. Me ardhjen në Itali kuptova që po rrezikoja të humbja gjithçka. Kuptova që do humbja shkrimin, që atëherë për mua shkrimi atëherë ishte mes thonjzave diçka e shtrenjtë, diçka që do më bënte të dallohesh nga të tjerët. Ishte ky egoizëm i vockël i një adoleshente. Kur arrita në Itali kuptova që ishte rezistenca ime të shkruarit, do mlidhte me atë që ishte dhe me atë që isha bërë. Po i përgjigjesh pikërisht një nga pyetjet që kisha përgatitur në fakt, sepse përpiqem që më tepër si një intervistë nëpërmjet bisedës që bëj të njoh personin që kam përpara, të kaluarën, prezenten, por edhe ëndrat për të ardhmen. Dhe pikërisht kjo ishte një nga pyetjet që doja të vazhdoja me ty. Valixha nuk peshon për atë që mban, por për atë që lë pas. Dhe ti e fole këtë pikërisht, më dole përpara kësaj pyetje, le të themi. Sa i ka ndryshuar përvoja e largimit mënyrën tënde të parit të botës dhe marrëdhënie njerëzore? Mirela, kjo pyetje është kaq e bukur dhe kaq më emocionon, dhe të betohem që nuk ma kanë bërë shumë. Shumica më pyesin se si ka ndryshuar stili im i të shkruarit, por shumica nuk kanë kuptuar që ka ndryshuar këndvështrimi im mbi jetën dhe mbi botën. Gjëja e parë që kam kuptuar në të qenurit emigrant, kam filluar të kem shumë respekt për njerëzit. Kam filluar të kem respekt për njerëzit që bëjnë punët e thjeshta, të shtuquara të thjeshta, pa të cilat asnjë prej nesh do të jetonte. Ai që bën murin, pra ne i themi tullaxhi, ai është artist, ai ndërton realisht, fshatarin që punon tokën. Pse? Se emigrimin e na bëri që të fillojmë nga këto punë, nga punët të thjeshta që i konsideronim punë të vogla, të ulta, në fakt të pista. Kuptova që ishte puna më e pastër dhe fillova të kem respekt për kategorinë e punëve të vërteta. Kush na pastron shtëpinë, kush na mban fëmijët, kush na mban pleqt, gjëra që në çmoheshin për fat keq, të paktën atë stres në të cilën jetoja unë, domethënë flite shikohej me përbuzje, no? Një kategori e tillë, pastruesit e rrugëve, që janë gratë mrekullueshme me hallet e tyre. Atëherë ne bëm këtë, ne provuam këtë, veshëm një identitet të sforcuar, po që na pasuroi. Kështu që e ka ndryshuar tërësisht respektin, kam një respekt të pamizurueshëm për njeriu
e thjesht e them mes thonjcave, por që është njeriu më i pasur që mund të ekzistojë, është njeriu i vërtet që jeton. Po të dëgjoj me vërtet me vërtet me shumë kënaqësi. Sepse më prek dhe mua. Po sepse ndjejmë bashkë, e kuptojmë bashkë, e kemi kaluar. Që kemi përjetuar dhe jo vetëm ne, po dhe gjithë ata të cilët janë duke na ndjekur në këtë bisedë tonën. Çdo gjuhë është një shtëpi e përkohshme. Ti shkruan në disa gjuhë. Në dy. Të tjerët jam e përkthyer, po. Në italisht, në gjermanisht jam e përkthyer, se gjithë kujtojnë se jam se dikush e ka shkruar një gazetë Alto Adigjes që Gendiana shkruan në 3 gjuhë. Jo. Gjermanishtin ka përkthyesi Werner Menapace, një nga përkthyesit më të mirë që e kemi humbur para 2 vitesh. E shkuara kthehet kur e tashmja hesht. Në shkrimit e tua kujtesa është më shumë plak që flet apo një vend i domosdoshëm ku ti dëshiron të rikthehesh. Ka pjesë të kujtesës në të cilët unë dëshiroj të rikthehem, por shumë pak herë, sepse kuptoj që aty ku unë dua të rikthehem, o nuk ka qenë kurrë ajo. Pra, nostalgjia ka krijuar një vend të vjetër ku ne dëshirojmë të kthehemi, ose bota ka ndryshuar kaq shumë dhe vendi jon, ai vendi ku ne strukeshim dhe kemi gjetur aty ku nuk na prekte asnjëri. Comfort zone. Ne kemi pas luajtur të vogla, besoj se e ke bërë dhe ti, poshtë çarçafit. Krijonin një tent, një çadër dhe aty na duke bota jon. Jo se kisha ruar sepse janë në bagazhin e memorisë, po e vërtet të krijonin botën tonë në brenda shtratit në çarçaf. Unë mendoj që ajo botë nuk ka ekzistuar, e copëzuar, o nuk ka ekzistuar, po ne e kemi krijuar, është nostalgjia që e krijon. Kjo përsa i përket botës kur do doja të rikthehesha. Tek bota që është plak, unë mendoj që Shqipëria ka plak të hapura, ka pengje të pa shlyera, edhe kam fjalën sidomos për atë pjesë Shqipërisë që nuk e jetoj atë kohë që ne na duke e bukur o e mendonim të bukur. Dhe po flas për gjithë ata që kanë vuajtur gjatë kohës së diktaturës, autorë që kanë vuajtur gjatë diktaturës, të cilët shumë prej tyre nuk kanë hyrë as në letërsinë shqiptare të sotme. Domethënë letërsia ashtu quajtur e burgut, ndoshta dola jashtë teme. Jo, po dëgjoj me kënaqësi sepse është pikërisht letërsia e burgut që është jeta e tyre. Nuk është se ndjekim një po, e di, prandaj edhe u hodha, e provova. Domethënë unë e mendoj si plak pengjet që nuk janë larë, domethënë gjithë ajo plak që është hapur në Shqipëri, gjithçka që është bërë pistët në atë fund nuk është larë akoma dhe nuk i është dhënë ajo që duhet ata që e kanë vuajtur. Jo bashkëvuajtësit, se bashkëvuajtësit e ndanë pak. Ne që kemi jetuar atje pa vuajtur, atë që kanë vuajtur të përqendruar burgjet e kampet e përqendrimit asaj kohe, ne jemi bashkëvuajtësur të vegjël, jemi përshtatur, familjet tona, gjithçka. Unë e kam për ata që e kanë kaluar burgun dhe nuk kanë marrë më atë që duhet të merrnin. Dhe nuk kanë zënë vend as në historinë e mëvonshme. Jo, po dëgjoj me këndje sepse me të vërtet po hapesh në mënyrë të sinqertë me dëgjuesit tanë dhe pikërisht duke qëndruar në këtë rikthehem sepse ka shumë lidhje me atë që dua të pyes në këtë moment. Ti the që kur hype Natania, more valixhen tënde dhe e mbushe me gjërat më të çmuara për ty, e mbushe me libra dhe një nga autorët të cilët ti nuk harrove të marrësh me veti ishte pikërisht Lazgush Poradeci. Po. Dhe kjo na sjell në eventin që u zhvillua dhe që është ende shoh këtu ka shumë vizitorë të cilët janë duke vizituar atë që studentët kanë krijuar, ishte pikërisht eventi Love Letters. Dhe ti një nga ajo që prezantove ishte pikërisht një letër dashurie për Lazgushin. Për autorin. Një letër dikujt që nuk mund të përgjigjet. Si të lindi kjo? Sepse dhe studenti i cili ka krijuar le të themi kutinë që do kemi mundësinë ta riprezentojmë dhe jemi ndoshta në këtë moment do jemi duke e dhënë në video. Si të lindi kjo? Ishte një nevojshmëri për ty sepse shoh që ke një fill lidhës që nga rinia, që nga fëmiria, nuk e di ku fillon kjo gjë. Po, fillon në 8 vjeçare.
Brezi që tanishëm shqiptar nuk na kupton shumë. Mendon që ne në 8 vjeçare kemi qenë fëmijë siç janë të sotëm. Ne kemi lexuar letërsi të mirë në atë kohë. Edhe qarkullonin edhe nëpër letra qarkullonin përkthimet e shkrimtarëve, të cilët nuk i botonin përkthimet e tyre, por e jepnin në dorë. Ne kemi Ismail Kadarin që përkthente Rembon, edhe ne na qarkullonte kur kemi qenë 14-15 vjeç. Lazgush Paradeci ishte një ndër autorët që kishte hyrë në jetën tonë si një person gjysmë i gjallë dhe gjysmë i vdekur. Do me thënë, ishte sikur të na thonin, dëgjoni se nuk e kanë vrarë, por mos ja thoni askujt, mos ja thoni sistemit, sepse sistemi kishte gjetur këtë mënyrë që Lazgushin ta linte të gjallë, por thuajse të vdekur, sepse mendoni një gjeni letrash si ai që nuk është lënë të botohet nga 1944, sa hyri sistemi komunist, deri 1987, besoj se do jetë viti 89, po 87 besoj ka qenë, i vdekjes. Një gjeni që mos lehet të shkruaj. Pra është lënë si gjysmë i vdekur. Dhe tek ne qarkullonin legjenda rreth figurës së tij. Besoj se legjendat vinin nga një fill që vinte nga një mik i afër, ata që shkonin tek Lazgushi ishin pak, se duhet ishe i guximshëm të shkoje tek Lazgushi. Ka qenë Kadareja, ka qenë Mojkonze, qoftë paktën këtë vërtetoj. Ata që disi ishin ndoshta të paprekshëm edhe. Mundet edhe ajo, atëherë shkonin ata. Edhe zakonisht thuaj që shkonin, sidomos pak të ne mendonim që shkonin në Pogradec, sa i ndante jetën ca muaj në Pogradec dhe ca muaj në Tiranë. Dhe Tiranë sikur nuk ekzistonte, ndoshta dhe si kishin frikë ta vizitonin. Në Pogradec i shkonin atje. Dhe prandaj na vijnë këto legjendat, të cilën me cilën kam krijuar këtë letër, si e imagjinonim ne këtë Lazgush Paradeci. Një plak të hishëm, gati ëndrrimor, me këtë bastonin dhe me këtë çuçin, me këtë qenin që është bërë qeni më i njohur, besoj me gjithë autorëve tanë, dhe një ndër qenët të cilët Lazgushi ishte i bindur që kishte emrin më të bukur të gjithë botës qenore të planetit. Se ky ishte një personazh excentrik, i mrekullueshëm. Domethënë, unë kam sjellur këtu një mit të tij që nuk do të thotë që ishte 100% i vërtetë. Domethënë, këtu është një personazh i krijuar prej asaj që na mbrinte ne, të cilën ne nuk patëm mundësi ta vërtetonim. Domethënë, një mit i cili evitonte qytetarët të cilëve ai mendonte se e bënin pis me banalitetin e atëhershëm, shëtiste vetëm me qenin e tij, mundoi të evitonte njerëzit. Këtu unë tregoj një moment në cilën ai jemi shumë kurioz, unë e dëgjova, por mendoj që dhe dëgjuesit tanë janë tepër kurioz të dëgjojnë këtë letër. A mund të na lexosh? Një pjesë, po, një pjesë. Kjo është një moment gjithmonë, nuk është diçka e vërtetuar historikisht, por kështu mbrinte legjenda tek ne. Atëherë, po sqaroj, e kam përkthyer shpejt e shpejt në mëngjes Mirela për ty, sepse në italisht do ishte, e ndoshta se meriton, është një përkthim i thjeshtë. Ky është momenti që thuhet që Lazgushi një herë i teket të shkojë të bisedojë me kryetarin e komunës së Pogradecit. Mirë po ai, ti e thuaj se i vdekur, edhe paraqitet këtu në këtë sportelin e rojes së kryetarit të bashkisë së Pogradecit. Ky është fragmenti që kam zgjedhur unë. Thuaj të ishe shfaqur bashkë me Çuçin, kafshë zëmbukuroshe, të lare të krehur për bukuri, para rojes së bashkisë së Pogradecit, i cili me ta dëgjuar emrin kish mbetur i hutuar. Ti mbaje bastonin tënd famshëm, që rrihte mbi dyshemen gri, me eshtrat e tua pafundësisht të lashta. Rallëherë dukeshe në ato anë, e thuaj se i nënçmoje vazhdimisht hapësirat zyrtare. Shumë prej nesh të kujtonin të përtejnë. Në librat e historisë, emri në anë të një fotoje të trishtuar, duke i si për një të vdekuri. Ti ishe poeti i vdekur, i adhuruar si që adhurohet një i vdekur, e si i vdekur, përse gjalli nuk mund të krijojë ëndralla njerëzve të rinj. Atë ditë i lodhur siç duhet ishte, pasi kishe hequr Republikën tënde të errët, kishe kërkuar me një zë të hollë të kristal, nëse mund të shkoje sipër për të puqur me kryetarin. Roja, që me sy të rritur prej kureshtjes, vërinte flokët e tu të shpupurisur, e gjuhën kuqaloshe të kones ta kishte kthyer. Jo, me qenin jo, ti kishe ngritur kokën, kishe bërë një lëvizje me dorën e djathtë si për të larguar një mushkonj. Pastaj, si gjithmonë me delikatese kishe pyetur. Ashtu, bashkë me Çuçin jo. Thuhet se në atë çast, ti që nge ullur mbi konën,
E I pas ke përshëritur. Shko e dashur, ngjitu ti te kryetari. Së çudita ke të bërë, Po, duke pasur parasysh. Dëgjoj, është shumë interesante sepse të them të vërtetën unë e pranoj, nuk e kam parë kurrë në këtë sy dhe në këtë imazh realist që jep ti të jetës dhe të personazhit. Të imagjinuar për çfarë vinte. Po natyrisht edhe shumë e dokumentuar për sa që vinte. Dhe me të vërtetën, ndërkohë që më lexoj, më imagjinoja pikërisht të skenë përpara bashkisë. Para bashkisë. Mendon që kjo lidhje veçantë si kishte pikërisht Lazgushi ndoshta me Çuçin, me qenin ishte ndoshta lindur nga fakti që ndihesh dhe I braktisur dhe I vetëm. Po, patjetër. Po edhe sepse ai mendonte që kafshët ishin të pastra. Ai ishte I bindur që kafshët kishin një shpirt mrekullueshëm dhe diku ka thënë që ishte I bindur që nuk mund të ishin spion. Sepse ai kishte këtë të merrin që kushdo mund të ishte spion nga ata që I vinte. Ai sa kur I vinin të ftuar të cilët ai dyshonte, me mjaft mundësi ishin të adhuruar të tij, thuhej dhe e kanë futur në këtë tregim, janë gjithmonë gojdhëna, që ai për ta mërzitur I tregonte një recetë makaronash, spageti shumë të komplikuar, sepse mendonte që ai do ikte. Në fakt ai nuk ikte, se kënaqej. Mënyrën se si ai e shpjegonte ishte kaq kryevepër, saqë ai rrinte deri aty. Do të deri në darkë vë. Pastaj I teke dhe ikte. Aty ishte momenti që ai merrte shkopin dhe Ginta ti ke me të vërtetë një dashuri të veçantë për Lazgushin, a mund të ndash me ne ndonjë poezi tij në atë që për ty ja vlen ta dëgjojmë? Po, me dhe për të rritur edhe tek dëgjuesit tan këtë dashuri dhe kuriozitet për të shkuar dhe shfletuar për të. Unë kam patur një poezi që ka qenë një poezi që e kam dashur shumë, se është një poezi fatkeqe. Dhe them se kjo ka të bëjë me sakrificat që ka bërë Lazgushi për vajzat. Ai ka 2 vajza, Konstantinën edhe Marien, të cilave nuk ju dha dega që donin. Edhe kjo është një nga përvojtjet e tij. Pikërisht ka qenë një mënyrë për t'u akmarrur me Lazgushin këtë formë. Nuk e lanë të shkruanin, por e lanë që ai të pranonte atë rezistencë mund ta themi të shurdhër, se kjo ishte forma e Lazgushit. Këtë ai e ka jetuar si një sakrificë, sepse nuk ka krijuar, ose ka krijuar, por nuk është botuar. I ka ngelur vetëm botimet që ka pasur 1130, vite 30, derisa vdiq. Quhet vdekja e Nositit. Me zjarr ju flas, me zjarr, në gjirin tim kam hapur varr, që t'i jap shpresë dhe t'ju amarr. Unik liqerit zemrak, fatlum dhe I pastër si zëmbak, por zemra ime kullon gjak. Këtu ndaloj një sekond. Unë nuk e dija, kur e kam lexuar, po Nositi është një zog që për t'i dhënë fëmijëve ushqim, shqye ka gërmon gjoksin e tij. Derisa vdes. Po. Unik liqerit zemërak, fatlum dhe I pastër si zëmbak, po zemra ime kullon gjak. Se vinë urtuar zogjtë e mi dhe jap ushqim me dashuri, një dashuri për llaftari. Pa nis gjirin ta godas dhe gjirin atë qast dhe I ngjinj as zogjtë e vdes me gas. Atëherë helmohet e buçet pas mallit tim liqeri shkret, e rrit tallazin po si det, ai e tund, ai e shkund, ai e hap sa me të mund, gjermu në gji, gjermu në fund, e shpirtin duke ma përcjell, më thot, shi sa është e thellë, ky gjiri im që të pat pjell, me zjarr ju flas, me zjarr. Qa mrekullueshme, ndihet komplet, le të themi, qasti I kryerjes, I thërmimit të gjoksit që I dizagjo, të mamë përpjekja për fëmijët, gëzimi që ndjen në momentin që vinë zojsht, por dhe dhimbja që transmetohet nëpërmjet liçenit. Është e mrekullueshme. Është me vërtet një mrekulli dhe më pëlqen që kemi këtë rrugtim bashkë me ty. Kjo jo na u nisi një intervistë, një bisedë për të njohur ty, po njohim Lazgushin edhe uroj që këtë mundësi ta kemi për të njohur dhe autor të tjerë. Patjetër, unë uroj që kjo të jetë një nismë. Unë mendoj që është diçka me vlerë, sepse bisetonim pak më parë që jeta tashmë është ka shumë frenetike, se nuk kemi kohë për të reflektuar dhe nuk kemi kohë për të lexuar dhe nuk kemi kohë për të njohur. Dhe ka autor dhe ka shumë në botën
e artit dhe të letërsisë që ka për të folur dhe është mirë që të njihet. Po, jam dakord me ty. Do doja të dëgjoni dhe diçka tjetër mbi Lazgushi nëse ke përgatitur. Po, gjithmonë poezi. Dhe një poezi tjetër të Lazgush për Adeci, sepse nëse nuk arritën t'ja botonin, të paktën ne arrim dhe t'ja regjistrojmë. Po. Mendo Mirela që çfarë do ndodhte sikur t'i hiqnin Pushkinin popullit ti, ose sikur t'ja hiqnin Eseninin, ose po themi po t'i hiqnin Hungaretin. Domethënë, këta i kanë privuar një populli të tërë mundësinë për ta ndryshuar këtë popull. Është bllokuar një poet i madh për të shkruar për atë popull. Dhe ndoshta do ishin një popull më i butë, më i drejtë, ha? E vërtet, është e vërtet, po më hap një botë, më duket sikur jam në Pogradecë dhe edhe pse nuk e shoh qartë imazhin e tij, por ndjej prezencën. Ja, më bëhet qefi. Tani, kjo është një poezi, kemi shumë kohë, si mendon ti? Jo, pa problem, mund ta lexojmë. Sepse është një që ja ka kushtuar liqerit, po kemi edhe këtë, një që është histori dashurie e mrekullueshme. E mbyllim ndoshta me këtë, me histori dashurie. U patëm nisur, është e mrekullueshëm. U patëm nisur unë e ti, unë hi e vrojnë të rinë zi, ti flokën dritur a flori, dhe ikmë përsëri, largë më largë në rati, prane më prane gji për gji, dhe më një vënd një bukuri, dhe me një qast një shenjtëri, na zu një mall, një dashuri. Si dashuri, po fshetësi. Si fshetësi, po lahtari. Sa bukur, çfarë pene. Ginta, në përfundim të kësaj bisede, si do ta përshkruaje Lazgushin me 2 fjalë? Dhe pse duhet të shkojnë ata të cilët janë duke na dëgjuar, të shfletojnë dhe të kërkojnë për ta njohur më shumë? Atëherë, unë mendoj që aty kur e shikojnë ato kutinë e vogël, më duket gjeniu brenda një shisheje. Ne kemi mbajtur një gjeni brenda një shisheje. Ka ardhur momenti me shumë vonesë që kjo tap nga kjo shishkë të dali, sepse do dali një gjeni që ne do të na dhuronte dhe do të na dhuroj në përsëri, do t'i dhuroj popullit një zbutje të shpirtit, një metafizike edhe të shpirtit, një mendimi shumë të thellë, dhe në këtë moment, edhe mbyll, sepse di që zjata, i kanë dalur 2 votime të mrekullueshme, Lazgushi i panjohur, me Mojkom Zequr që ka grumbulluar një pjesë të Lazgushit që nuk e njohim para vdekjes, Mojkomin, që e kemi humbur, edhe nga një letër këmbimet para një viti, një botimi vajzës, Marie Gushos, Marie Poradecit, letër këmbimet e Lazgushit. Natyrisht, duke lexuar ato, edhe sikur të vendoset të lexohet më parë letër këmbimi dhe më pas poezia, shqiptarët dhe jo vetëm shqiptarët do të gjejnë një botë të tërë filozofike që do të ndryshojnë fokusin mbi shumë aspekte të jetës. Ginta, unë mund të rritë të dëgjoj me orë, të falenderoj me vërtet për këtë bisedë kaq të këndshme dhe të themi dal nga ky takim me një bagazh më të gjerë dhe me të vërtet unë falenderoj sepse me të vërtet ishte diçka tepër emocionuese ky takim i yni. Dhe uroj që dhe për dëgjuesit e programit ton, le të jetë ky, le të themi, një takim i parë drejt një udhëtimi të gjatë për të njohur autorët shqiptar, për të folur për letërsinë, jo vetëm shqiptare, por edhe të autorëve të diasporës, për t'ju dhënë zë dhe për t'i dhënë mundësinë brezave të rinj për të njohur bagazhin ton kulturor. Falenderoj. Ginta, unë falenderoj shumë për këtë bisedë. Falenderoj dhe unë ty.